Rikthehemi në studio, tani unë nuk do jem vetëm, kam pra një person me emër mjaft rëndësishëm këtu për shqiptarët. Kam autorin e librit të fundit i cili bëri shumë buj në rrjetet sociale, bisedë shpirtërore me Nënën Teresë. Personi në fjalë apo protagonisti kryesor i këtij libri është zotëri Zekiria Idrizi, i cili ka lindur në Shkup, studimet i ka kryer në Sarajevo, por jeton dhe vepron në Berlin, pra të Gjermanisë. Kemi nderin sot, ta kemi sot në emisionin tonë, të bisedojmë rreth librit të tij të fundit, po ashtu edhe rreth të gjithë karrierës së tij, padyshim mënyrës së jetës, të flasim pak edhe për profesionin e tij, edhe si një teolog, po ashtu edhe si një shkrimtar. Mirëmëngjes zotëri Zekiria dhe mirë se erdhët në emisionin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Gjanan. Mirë u gjej, faleminderit për ftesën. Lutem. Zotëri Zekiria, juve keni lindur këtu në Shkup, por studimet keni kryer në Sarajevo për religion dhe filozofi. Apo, çka ju shtyu fillimisht të studioni pikërisht religionin dhe filozofin? Po, ka qenë përgjedhja ime. Po. Përgjedhja ime, jo me diktat nga babaja, por ka prindërit që kjo ka qenë për mua shumë e rëndësishme në biografin time, në jetë shkrimin tim. Kam qenë në shkollën fillore asë kohë, kam qenë natyrisht domethënë një vetdije, një vetdisim, një i formuar. Kam qenë diku klasa 7, domethënë para se të kryej shkollën fillore në komunën Çajër, i lindur në Dijon, kur isha shumë i pjekur për të menduar, si çdo i ri dhe e re, që mendon asë kohë për të ardhmen që drejtim të zgjedhë në jetën time. Unë personalisht, klasën e 7 në shkollën Imri Elezi, u befasua dhe arsimtari, më kujtohet, kujdestari klasës dhe kështu me mua, shkaku se unë e përzgjodha te unë ndodhi një rizgjim islamik, për arsye se si shqiptar, kam lindur normal në familje muslimane, fetarisht, mirë po shumica e neve shqiptarve keni parasysh dhe njerëzve në botë, po unë po flas tani për neve, kryesisht trashëgojmë fenë, verbrisht, imitativisht, biologjikisht, etc. Po e them biologjikisht, metaforikisht, në kuptimin që kam lindur aksidentalisht, rastisht në një familje muslimane, që është teologjikisht shikuar, thellë akademikisht në fe, do kisha mundur në paraplanin e Zotit të kem qenë lindur në një familje katolike, apo të zëmë në një familje agnostike, apo madje në një familje ateiste, por këto janë vullnetet, para vullnetet, është një temë e rënda jo në religion, në cilin do religion, fatalizmi, ose determinizmi, si quhet në filozofi, ose në fe e quajmë kaderi Zotit. Kaderi, fati, Zotit. Mirë po unë këtë e kam thyer, falë Zotit dhe ndjehemi lumtur, klasën e 7, kur unë ndodhi ke unë një rizgjim. Do më thënë, vetë fillova të mendoj, e lë atë prapa që jam lindur në një familje rastisht muslimane, dhe fillova vetë të mendoj nga dalë. Unë qenë kam musliman, baba im, nëna pas kanë qenë muslimane, dhe fillova të gjurmoj, të meditoj, thellë se ky religion të cilit i përkas, fesë islame, pse që kam musliman, pse jam musliman, ç'është islami, etj, këto pyetje të numërt ja kam bërë vetes, dhe në shkollën Imri Elezi, ish Nikola Vapcarov në Çajër, u krijua një befasi që më njihni ndryshe, Zekiria i aktiv, shembullor në zonës, i shkëlqyeshëm, dhe unë natën e maturës nuk mora pjesë në Imri Elezi, ndërkohë që asë kohë më kujtohet se është më rëndësi si kur flasë për gjithë shqiptarët tani në Çajër, Shkup, apo në Maqedoni, apo ku do të trojve shqiptare, që themi që për mua është e parëndësishme statistika, jemi shumicë muslimane, jemi kështu, jemi ashtu, teologjikisht është e parëndësishme, islamikisht është e parëndësishme, ke Allahu, ke Zoti, këto kam folur ke librat e mia gjërësisht, mund t'i lexojnë. Por ma tani unë po flasën vetën e para, kam ke një libër letër bijave të mia, libri më simpatikimi, aty u kam rrëfyer këtë që e them tani publikisht, e kam rrëfyer vetë rrëfyer me vajzat e mia. Do të thënë o vajza, o bijat e mia, do të thënë mos u bazoni në faktin që babai keni musliman dhe nënën muslimane, po vetë ndiqni rrugën e meditimit. Pse jam muslimane? Sepse kur të vetë bindesh, që quhet në fe e atiqad, dhe them në vetën e parë në gjuhën arabe e atiqadtu, do të thënë jam i bindur.
pleqt thonin kene, baba im, nëna ime, për hoxhallarëve të vjetër në Shkup, ta zëm që ka patur shumë ulema, dietar të fuqishëm këtu, flas për dietar të shquar ulema, dietar islamik, më thënë, e kanë përdorur fjalën itikat. Itikat e kam dëgjuar, me po tani që e di në gjuhë arabe është i'tiqad, sepse është iman, besim, por i'tiqad është vetbindje në besim, pastaj është i'tiqadu jam i vetbindur. Me shpirt jam shembull musliman, jam me racio, me intelekt musliman, jam musliman sepse dua të jem musliman, sepse ndjehem me dëshirë. Me dëshirë. Ja, e tani ti je në Gjermani, ku jam unë bie fjala, apo je në Evropë, dhe ku do të shkosh, ta zëm në 4 anë të globit, thonë, je konstruktiv, je në gjendje të bisedosh me një kristian, me një hebrej, me 3 fejt planetar, dhe cili ndo budist në ndrejtim religios. Atëri je kualitativ. Nëse bisedon veçanti me njerëz që janë të vetë bindur gjithashtu në religionet e tyre që u përkasin, madje nëse janë dhe agnostik të vetë bindur dhe ateist të vetë bindur. Të vetë bindur. Dhe mund të bisedojmë më relax me ata njerëz. Asnjëherë dhe nuk ekziston ajo sa komplekse. Pa komplekse, po. Sigurisht. Një ndër arsyet kryesore që unë juftova në emisionin tim është edhe libri juaj i fundit, apo i 13, bisedë shpirtërore me Shën Nënën Tereza. Na flisni pak rreth përmbajtjes këtij libri, ju lutem. Faleminderit. Po, ja edhe këtu. Edhe ky libër do e rrëfeja me gjuhën time, në veten e parë, si autor. Po. Ne themi si krijues, do të thotë se Zoti, një prej në emrave të tij është Huel Khaliq. Ai është krijuesi gjigant që krijoi botën. Ne jemi ata krijuesit që bëjmë krijesa të veçla, sepse Zoti na krijoi në imazhin e tij. Kjo vetbindshmëri ime në religion mbi 30 vite që merrem me meditime të thella te feja islame në veçanti, sepse në Kur'an brenda shumë muslimanë nuk janë të vetbindur që në librin tonë të shenjtë, në Kur'an janë brenda Kuranit gjenden edhe psalmet e Davidit, gjendet edhe Zeburi Davudit, gjendet edhe ato 3 librat e mëdha para Kuranit familjar, gjendet edhe Ungjilli, gjendet edhe Teurati, brenda Kuranit, si libri i fundit, sepse ai Zot që i foli profetit Muhammed, alayhis salam, paqja e Zotit qoftë me të, po ai Zot i ka folur edhe Hazreti Isës përpara me Injilin, që themi në gjuhën islame, pastaj ka folur Musait me Teuratin, e Zeburit me Davudit me Zeburin, që quhet në botën kështjellë psalmet e Davidit, 10 e re, 10 vjetër, janë që të gjitha, sepse një Zot ka folur, edhe tashi bisedë shpirtërore me Nënën Terezë, me Shën Nënën Terezë, me këtë të shenjtare, këtë bashkëvendase timen, unë shqiptar, ajo shqiptare, unë i lindur në Shkup, ajo e lindur këtu në Shkup, me prindër nga Kosova, unë me prindër nga Kosova, me rënj nga Bjeshtë e Karadakut e Anamoravës, ajo nga Bjeshtë por këto janë prap të parëndësishme, sepse jam në Shkup, tani jam në këtë krye qendër të Dardanis Antike, të Ilire, Pellazge, etj. Bashkëbisedoj me Nënën Tereza, dhe aty vetë rrëfejem, por imaginativisht, shumë shpirtrisht, e kam shkruar këtë libër, e kam dhënë shumë energji, sepse kam biseduar që me një motër timen, me një nën timen, dhe jo rasisht në hyrje e them, gjithnjë kur kam biseduar me të lumen Gonxhe Bojaxhiu, me këtë vendase timen shumë të shtrenjtë, shumë të çmuar, kam patur parasysh sikur e them në hyrje bisedoj me Hazreti Merjemën, gruan më unikale, nënën e Hazreti Isës alayhis salam. Sikur bisedoj me nënën time Zarifejn, aty ku brenda në libër sikur bisedoj me Zahiden, e kam në libër brenda nënën e komandantit legjendar të ushtrishmëtarë të Kosovës, Adem Jashari. Po, ajo është shumë rëndësishme. Aty e kam kuptuar edhe Vasfije Krasniqi Godman, po. Kur flas për motrat tona, nënat tona, këtyre tona shqiptare që kanë qenë përdhunuara barbarisht nga njerëz pa njerëz, nga njerëz pa cip, njerëz edhe më vjen keq t'i quaj, gjithë ata që marrin në përkëmbë dinjitetin e gruas, se dinjiteti i gruas si nën, nga të cilat Zoti ka para planifikuar që në mitrat e nënave tona në të, domethënë embrion, që në gjuhën arabe quhet rahm, jo rastisht kjo fjala rahm, keni parasysh në muslimanë çdo punë filloj me bismillah, në emër të Zotit. Aty është Rahman dhe Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Po kjo fjala rahm është një prej atributeve imanente të Zotit, të qenjes tij, të krijuesit absolut. Nëse është atribut imanent dhe ne
si njerëz, gjithashtu kemi elementet përëndishme brenda nesh, sepse është pjesa e ruhit të Zotit, është pjesa e energjisë absolute, është brenda nesh, sepse jemi të krijuar nga elementet e tokës. Dhe këtë një ateist më radikal, do thosha, e di faktin elementar se kur të vdes, njeriu është nga elementet e tokës i krijuar, dhe jo rastësisht varroset në tokë apo jo. Dhe do tretet në tokë. Do të thonë, vim nga hiçi, jemi diçka, do bëhemi prapë në pozitën fillestare, hiç më kujtohet ato teoritë përpara të marksist-leninistëve, ateiste, etj. Por që unë kam respekt me gjithë ato si njerëz, sepse për mua është temë tjetër ateizmi, etj. Që mund të diskutojmë edhe atë. Ka spika shkurtër. Më thuaj sa kohë desht që ta përgatisni këtë libër, ta kompletoni kështu siç e keni kompletuar? Po, Zon Xhanan, kur isha në Augsburg, isha i ftuar nga Berlini, ata bën një sevap të madh me mua, shumë vëllezër shqiptar më ftuan Zekiria Hoç të vish në Augsburg, në Bavari, në këtë qendër të fuqishme gjermane, atje në spitalin më të madh, jo të Augsburgut, gjendet në Augsburg, por është spitali më i madh, klinika universitare spitalore më e madhe në Bavari, në krejt jugun e Gjermanisë. Aty fal shqiptarëve tan shumë zemërmdhenj, shumë bujar, të vëllezërve tan që gjenden në Augsburg, München, Munich, e në qytetet të rëndësishme të atij vendi, Stuttgart etj. Shumë bashkëtarë tan fuqishëm me zemër të madhe kanë ngritur bustin e Shën Nënës Teresë midis kësaj klinike gjigante spitalore në Gjermani. Ata janë shumë të integruar atje, më thonë me organet atje gjermane, dhe kryetari të zëmi Augsburgut, kryetari i bashkisë atje, Gjerman, më njëre ka pranuar kërkesën e shqiptarëve që ngritin një bust të Shën Nënës Teresë. Unë isha atje, bëje fjalë për një mesh, një tubim në shenjë respekti për të bust, për të shtatore të Shën Nënës Teresë. Isha i vetmi hoxh i ftuar, unë me çejfe pranova, sepse subjektivisht nuk isha në Graz të Austrisë para 2 vitesh, atje ishte një tubim më i madh i ftuar që flitej për Shën Nënës Teresë. Gjithashtu bustin e Nënës Teresë ngritur midis Grazit, qytetit Grazit në Austri. Atje nuk mora pjesë, por ama unë aty jam zotuar në fund të tubimit para publikut, pasi mbajta fjalimin, thash zotohem, së shpejti do dalë me një libër të veçantë për të zonjë, për të nënë madhe shqiptare, me famë botërore, humanisten botërore, Shën Nënës Teresë. Së shpejti do dalë me një libër. Do më thole para vetën Borxhli. Në fe e dim. Ja premtove vetës. Po në fe e dim se unë e them gjithë një lidhje me Zotin tani. Patjetër e kam këtë në çdo punë, kur e bën njeriu një jetë, kur e vendos. Unë e para Borxhli më po thash, në kam jetë, nëse ai më ka dhënë jetë, së shpejti të dal. Kjo ka qenë diku 8 orë, 9 orë, ashtu 9 orë më duket 2019. Pastaj deshi Zoti shqyr këtij borxhi që ja dhash vetes, i dola përballë dinjitetshëm, dhe në bibliotekën kombëtare Pjetër Bogdani që isha para një javë gjys, shkoj e marr librin tim, e shikoj, sepse se kisha librin edhe nga Berlini, librin tim, si çdo krijues tjetër ke parasysh, sepse libri është i imi sa e dorë shkruaj, duke qenë se është libri 13 imi autorial. E tash pak ta, sepse kur e mora ta shpletoj, aty isha para një publiku shumë të shkëlqyeshëm shqiptar nga Kosova, Shqipëria, që kishin ardhur miqtë e mi, siç unë shkoj ke ata, kur krijojnë diçka, bëjnë diçka në art, kulturë, në gjitha sferat e artit në kuptim general, sepse ata vetë janë krijues dhe dinë që sa i kemi në dorë shkrim librat janë tonët si autor. Më pastaj kur dalin, publikohen, janë të lexuesve. Të lexuesve definitivisht. Shumë libra unë nuk i kam në Berlin në banesën time, dhe me pashortë ndonjëherë, a kemi një kopje Zekiria? I them pashortës sime, se kam në hyrje atje, është teologe gjithashtu e profesionit tim, shqyr Zotit, kam patur fat, e kam falendëruar Zotin, pos dashurisë në radhë parë, sepse vetë Zoti është dashuria gjigante universale, dhe ne duhet kemi dashuri mes nesh, mes njerëzimit në botë. E kështu, ja ku është libri në Tereza, ja dha në shkupe për movova këtu, unë kam bën një gabim, zonë Xhanan. Një gabim që pa dashje kështu, unë kam thënë, për shembull kam filluar të paraqes se isha shumë i zënë, i kënaqur, keni parasysh që emocionuar në Prishtinë dhe këtu në Shkup kur e bëra promovimin e këtij libri, Bisedë shpirtërore me Shën Nënës Teresë.
I emocionuar, thash janë organizatorët e këtij tubimi ishin këta, moderatore, kjo ai, recenzent këta, sepse ka 7 recenza brenda librit në fund, nga 7 studiues të fuqishëm shqiptar, nga gjithë ato tona. Unë gabova për faktin që në Prishtinë, promovimi qendror dhe promovimi i fuqishëm, se unë me shënën Teres Flumen Gonxhebeaxhiu jemi shkupian, kësaj pjesë të bukur të Shqipërisë natyrale, mos të më të bukur, mos bëjmë lokali se jam shkupian, ke parasysh. S'është problem se unë jam. Jo, po, kjo është, për e them një artistikisht, fetarisht, sepse jam urrej lokalizmat, urrej në gjitha krijimet e mia, edhe në Berlin, ku do jam, edhe këtu, edhe në librat e mi. Por për e them artistikisht, so, i kënaqur natyrisht që unë shkupian, ajo shkupiane, shumë e madhe, edhe aty bisedoj si me nanën time, prandaj është bisede shpirtërore. Dhe gabimin e bët që nuk e promovuat për herë parë? Po, që nuk thash se, gjithë ishin organizator, edhe ai që ishte në rreshtet e fundit, edhe ai që ishte anash djathtas, majtas. Definitivisht. Thjesht e përjetuam këtë libër, jam shumë i kënaqur që gjithë shqiptarët që erdhën, mostrat. Kishte shumë komente pozitive. Po, do thonë, gjithë ishim organizatorë të këtij libri. Të këtij libri pikërisht. Më thuaj, sa kishit përkrahje për botimin e këtij librit? Shumë përkrahje. Shumë përkrahje të fuqishme. Parasysh se duke qenë se kam tani një përvojë në botimin e librave, por unë kam thënë, më duket para 2 vitesh në këtë televizion, e kam thënë përsëris tani publikisht, në shë respekti, në asnjë libër, kur në asnjë qoftë brëshur, fletush, s'është me rëndësi për mua, se s'merrem me vëllime, kështu me sasi matematikore, etj. Merrem më tepër, mëtoj gjithnjë. Të merrem pak, po diçka tjetër për hir të Zotit dhe tjetër me cilësi. Po, normalisht. Me cilësi, jo... Kualitet, jo kvantitet. Sigurisht, me kualitet, faleminderit. Edhe tash këtu, në asnjë libër, Zekiria Idrizi asnjë cent nuk e kam dhënë. Ne e themi në Gjermani cent, nuk e di si këtu me denar, se kam problem pa kur vi këtu me denarët e... Atje jam integruar gjatë 25 vite, kam vendosur atje në Berlin. E them, pse e them, se dua, e them për faktin që dua, gjithnjë kam falenderuar donatorët, miqtimi shqiptar nga të gjitha anët e globit. Shqiptar flas për Mërgatën dhe këtu në trojë tona shqiptare. Kam falenderuar gjithnjë donatorët. Ky libër i fundit, duke qenë se... Këtu ishte një promovim shumë i bukur, spektakolar, kishit shumë persona cilët ishim edhe prezent në komunën e Çajrit që i kishit promovuar, pash edhe ca foto, fatkeqësisht unë nuk mund të jem prezente, po pash atmosferën kishte qenë diçka par excellence, shumë e bukur. Tirazhi është 2000, përpara s'kam botuar tirazhi me 2000, 2000 tirazhi, po këtë tirazh gjithashtu është i parëndësishëm, sepse kam miqë dhe shamirë që do kaloj në 3.000, 4.000, 5.000. 4.000, 5.000. Po, për arsye që jam i ftuar në Greqi, ke shqiptarët tanë atje, të bëj një promovim, u kam thënë vime. Sa janë të interesuar në përvendet e huaja? Shumë kanë ftuar në Malsi, në Malzi, më kanë ftuar shqiptarët tanë, se ishin në Prishtinë, ishin në Shkup shumë për tyre, të Shqipërisë më kanë ftuar vëllezërit tanë, motrat tona atje, shumë njerëz të fuqishëm, kualitativ. Të shëndosh. Më pastaj më kanë ftuar, jam i ftuar gjithashtu në Kroaci, ndoshta së shpejti këtë vit do jem në Kroaci, me që më është përkthyer libri para kësaj, Arratisja nga vdekja, romani. Që e kam unë në dorë. Nga përkthyesi i Kadares, po, Nikol Berishaj, nga një përkthyes i spikatur dhe autor librash. Nikol Berishaj e ka përkthyer Arratisja nga vdekja, Bijeg od smrti. Sepse përmes Kroacisë do depërtoj atje ku kam qenë në Sarajevo në studime, ke parasysh serbisht, kroatisht, bosnjakisht, çadion, maqedonisht madje, në gjuhë slave, është përkthyer dhe së shpejti do të përtoj libri. A kjo me shënën në Teres, pa dilemë. Kroatisht, gjermanisht, anglisht, në gjitha gjuhët e botës. E botës. Se kam lidhjet ashtu. Juve shkruani për tema shumë të ndryshme, nuk i fokusoheni vetëm një temës, dhe një nga veprat e juaja, po ashtu edhe kryesore, konsiderohet kjo që kam në duar, Arratisje nga vepra, një roman psikofilozofik. Na flisni pak edhe për këtë libër. Po, është gjithashtu këto dy librat e fundit jam pak në dilem vetë si autor, jam në dilem, kam qenë në dilem, se cila është për nga pesha kështu. Po nuk e di, nuk di të flasin të drejtim, por ama lexuesit i kanë dhënë 4 herë është ribotuar, së 5 herë mjafton, do të thonë kjo i tregon.
Po, 4 herë, 2 herë i botuar, fillimisht herën e parë në Shqipëri, i botuar, pastaj në Shqipëri, sepse e shtova, fillimisht kishte një përmas vëllimore diku 100 faqe, Aratisja nga vdekja, më pastaj, kur e pash shpirtrisht, se lexuesit e gjitha shtresave, e kërkojnë të libër, së 2 herë është ribotuar, tani unë i shtova dhe një 70-80 faqe, e shtova pak të Aratisja nga vdekja, edhe kaloi pastaj botimi i 4, akoma se kam dorë, isha në Teto, po jem tani së shpejti ta marr ribotimin në Maqedoni, sponsoruar nga Ministria e Kulturës. E Kulturës, po. Këtu nga Ministria e Kulturës, unë kam 2 libra të botuara shumë të fuqishme këtu nga lidhje shkrimtarësh, lidhja e shkrimtarëve shqiptar ONU me Tetovës, që unë kam një bashkëpunim të thellë, i falenderoj publikisht, kur jam këtu tani në Maqedoni. Atje kam miq të fuqishëm, vëllezër shqiptarë, unë kam një nostalgji me Tetovën si shkupian, kështu edhe si i ri, kur kam qenë me medresen Isabeu, praktikën time të parë fetare si imam, si hoxh, si për Ramazan, ke parasysh nga medreseja Isabeu, unë e kam bërë 3 vite radhazi në Tetovë. Dhe Tetova ka qenë një simbol i fuqishëm. Ke nostalgji edhe fetarisht, jo vetëm kombëtarisht. Po. Keni parasysh Universiteti i Tetovës, fillimisht mandej medreseja e Shkupit Isabeu, mirë po Tetova, për nga gjitha qytetet, si Tetova, pastaj vjen Gostivari e tjerë, flasin me gjuhën islam, se kam punuar këtu në Bashkinë Islame përpara 4 vite, 93 vitet, 1997 deri në 97. Tetova gjithnjë ka patur edhe një Jugosllavi vendin e parë, për nga zeqati, fitrat, të dhënat, kurat kurbanit. Nga humaniteti. Po, kanë qenë nga Tetova dhe komunat e Tetovës, son shqiptare, domethënë nga ky vend, po e them pak kështu me sinqeritet. Unë kam patur profesorët më të fuqishëm, pos vendeve të tjera që kam respekt, kam patur nga Tetova, që kanë ndikuar edhe në medreseni Isabeu, kanë qenë model të formimit tip, sepse ata kanë qenë të shkolluar në medresena Laudin të Prishtinës, kanë qenë kuadër nga medreseja, më pastaj kanë kaluar në studime të azëm, profesorët e mirë, në Kairo, Egjipt, Kuvajt, në Siri, ku do qoftë. Mirë po kanë patur shkollimin në medresena Laudin. Pse përmendim medresena Laudin? Për faktin që medreseja Laudin ka qenë dhe vatër shqiptare në kohën e një rilindje të fuqishme të vëllezërve tanë për çlirimin e Kosovës, në gjitha pikpamjet. Dhe medreseja Laudin ka qenë këtu. Pastaj kalojmë ke medreseja Isabeu, ku unë isha gjenerata parë. Për arsye se aso kohë s'kishte medrese këtu në Maqedoni dhe fëmijët tanë dërgoheshin për të shkolluar për fe, për hoxh, për të bërë teolog musliman në medresene Laudin, madje edhe në medresene Gazin Srebeut në Sarajevo, së kohën e Jugosllavisë. Mirë po, kuadrot që kanë dalur nga medreseja Laudin dhe kuadrot që dalin nga medreseja Isabeu, ku janë profesor iluminist me një vetdije të thellë kombëtare dhe vetdije fetare, se për mendim timin tani në moshë 51 vjeçare nga distanca kohore i shikoj gjërat, ta zëm një hoxh i cili shkon, janë të mirë fetarisht, janë produktiv fetarisht në kuptimin klasik të fjalës, domethënë sheriat, fik mund ka vetoj, ta them popullor që ta ka vetoj xhamatin e vet, për shembull, për gjërat elementare të fesë që i kemi dhe kemi respekt, namazi, zeqati, haxhi e tjerë, të cilët flas për hoxhallar që kanë kryer dhe shkollën e mesme në botën arabe, që s'kanë qenë këtu në shkollat e mesme. Po kanë shkuar në shkollë, nga këtu, nga fillorja, si fëmijë, si kam qenë unë 15 vjeçar nga Imre Elezi, kur shkova në medreseni Isabeu, fëmijë kam qenë. Unë çaja atje kam patur jetë konviktore, kur zoher përshëndetesha me nënën time të shtunën të dielën, se për vikend kishim pushim. Dhe gjithë talebet, nxënësit nga gjithë Maqedonia, kishim jetë internati. Që unë e falenderoj shumë medreseni Isabeu, edhe në pikpamje disiplinore, edhe në pikpamje që ne ushqeheshim nga vëllezërit tanë, motrat tona që jepnin fitra zeqat për atë medrese, sepse ata kanë dhënë për të ardhmen e islamit këtu, po të një islami autokton, të një islami burimor autentik që tjetë në shërbim të shqiptarizmës. Mirë po, disa, për shembull, janë pakicata, flas për gjitha të shqiptare, janë minorancë, por janë të zhurmshëm në kuptim që na shqetësojnë pak, gjithë shqiptarët na krijojnë pak shqetësime, si prindër flas. Se unë kam 4 vajza në Berlin, ku di unë vajza ime çfarë bën në Google apo në YouTube, futet dëgjon lloj predikime në botën arabe, që qoftë në botën arabe dhe botën shqiptare që janë përkthyera anglisht, gjermanisht, dhe vajzat e mia tani flasin perfekt anglisht, gjermanisht, madje edhe frëngjisht në Berlin, kur janë në gjimnaz, dhe tani dëgjojnë ligjërata të zëm të një Ebu Bekër Bagdadi, apo dëgjojnë ligjërata të një atje fundamentalisti, që di unë, që i krisur në kokë, po i krisur në kokë, thot për shembull, gjithë botën duhet ta bëjë muslimane, etj.
të dominoj fjala Allahu dhe ke kyri ju, keni parasysh në periudha adoleshencë kur kam qenë, vetë kam qenë këto gjëra në atë regjimin islamik, unë kam qenë me vite këtu, në atë regjimin islamik euforik, nuk kam ditur shumë për fe, përmenda shkollën Imrielezi, isha i zjarrt, euforik, por nuk dija për fe dhe motrës sime, vajzës sagjës, qa bërinë në përdarsma, kështu, duhet me fe, kemi kështu, ati a që është në fakt e kundërta? Që shkakton të një shqetësim familjen time në radhë parë. Aso kohë si i ri, dhe filluan të brengosin dhe nëna ime, po nga dalë mos e keri atë, do në tregosh për fe, po nona jam muslimane, baba i Zeneli musliman, e hoxhallar kemi patër këtu, a ti do të na bësh tani brenda natë neve musliman si pas pamjes tënde? E them kështu publikisht, sepse ta zëm sikur e thot sot një fëmijë yli. Unë e di, edhe pse jam në Berlin, unë me shpirt zemër jam këtu, se jemi të vëndi. Ne duam marrëdhëmërinë tonë, sepse jam në Gjermani. Po si t'jemi kënaqur në Gjermani, në atë shet gjigant, që ka kaluar në për shumë ferë Gjermania, Evropa, ka kaluar në për shumë luftra më të rënda se këtu, Holocaust, Auschwitz që i kanë përmendur këtu ke Nën Tereza, ke biseda me shënën Nën Terezë, sepse kanë folur për njeriun, për njerëzimin, për Zotin, e Zoti krijoi botën, e nëse nuk jemi në shërbim, që ne jemi gjithë njerëz, nuk jemi Zot. Gjithë jemi me të meta. Definitivt. Gjithë, dhe këtë Martin Lutheri që e tha, qa i shënjti, papa ky ajdo. Se pa gabimet që atëherë priftërit, i kishin ato vërtetimet në xhep, flas për gjermanët. Aso koha i pa, do me thënë, shumë të parcip, priftër të parcip që e kishin degraduar Zotin dhe katolicizmin, mësimet e jezuit, aso koha dhe Martin Lutheri, doktori teologjisë kishtare, a i tha, që janë këtë punë? Si unë e të rëfejmë, ty dhe më thënë të ma japës si prift një vërtetim, cili do besimtari gjerman apo besimtari gjermane, vërtetim ta dërgosh në ferr apo në xhehenem apo në xhenet. Dhe ai tha, ç'është kjo? Se ka thënë këtë Hazreti Isa, Jezuja i tha. Të ndalen. Po unë kur e flas për Lutherin, unë shkoj te profeti Muhammed alayhis salam, shkoj ke Hazreti Isa, shkoj ke Ibrahim alayhis salam. Se ka thënë mirë, dhe jam në atë linjë, esencialisht shikuar. Do thënë se në namaz ne i përkulemi Zotit. Si çdo besimtar duhet i drejtohet Zotit, e kemi Kur'anin shqip tani. Ai ç'a bëri? Përktheu Kur'anin gjermanisht. Ata thanë, jo, ndalohet kjo. Kush e ndalohet? Ai tha, feja ndalohet. Mirë, po Martin Luther i bëri, aso kohë në shtypshkronjat gjermane, tazëm viteve 1515 e tjerë, ai e përktheu Biblën, Ungjillin në gjuhë gjermane dhe me shokët e tij, dishepujt e tij, përkrahësit e tij të fuqishëm, e përhapin gjitha qytetet, madje edhe fshatrat gjermane. Biblën në gjuhë gjermane. Dhe e civilizoi popullin gjerman. Ata që e thash në fillim bisedës, zonë Gjanan, që kam filluar, duhet filloj njeriu të mendoj pse jam musliman. Nëse s'ja bëj këtë pyetje vetes, unë ngelem një musliman dogmatik. Shkoj vdes, tamam, rregull ke Zotin, nuk e di, po unë po flas në kuptim filozofik, në kuptim artistik, që fen ta ndjem kur je një fetar, po ta dish se pse je musliman. Shumë nuk e dim në Gjermani, por unë punoj atje, shumë në Zvicër, Perëndim Amerikë, jemi musliman, nuk e dim. Ne ngelim kur bisedojmë me gjermanët, belgët, zviceranët, perëndimorët flas, ne ngelim për faktin që perëndimorët ata janë lexojnë. Ata i përmban asaj muslimanes në Kur'an ikre, fjalës pa Zotit lexohesh ka qenë urdhëri, nuk ka qenë falë. Të falem unë, të maj Ramazan. Jo, ato kanë ardhur pas 10-12 vitesh ta zën ke profeti Muhammed alayhis salam. Dhe një musliman nëse nuk e njeh këtë kronologji, këtë sistem, nga e thjeshta ka ndërlikuar atë që e themin shkencë, do të thënë nga ajo fillestarja, duke shkuar, duke u bërë më e përbërë, më e bukur. Këtu është edhe empirizmi përvoja, që është shumë e fuqishme pas njohurive që kemi. Dhe unë flas gjithë këtu tash kthejmë botën muslimane. Fal Zotit ka njerëz muslimanë në botë mbi 1 miliard shumë të zgjuar. Unë gëzoj, shoh optimizmin. Shoh në botën krishtere ka njerëz shumë të zgjuar si në kohën e profetit Muhammed, që thuhet në Kur'an, o Muhammed, të dish, në botën krishtere ka të krishterë, ka që janë shumë të devotshëm, në përfaltorët e tyre ata çajnë edhe shtëpitë e tyre çajnë natën, të devotshëm me mua thot Zoti. Ti Muhammed nuk e din. Nuk e di. Thot Allahu, Zoti në Kur'an. Në mesin e tyre ka shumë të devotshëm dhe të kesh raport mirë me ta. Ajeti i dytë, o Muhammed, Allahu thot, o profeti im, o i dashuri im, po të kisha dashur unë, Allahu thot, unë jam ai fuqiploti, ai i madhi, po të kisha dashur gjithë të kisha bërë musliman. Por nuk e ka mbledh botën tjetër. Ndryshimet pikërisht. Çfarë bëri këtu Allahu xhaleshanu? Çfarë bëri këtu Allahu me këtë ajet? E me ca, unë po ndalem në dy, se Kuranit, familjar që kam 51 vjet, mbi 30 vite studime, çfarë di unë kënaqem sot me bashkëshortën time se Kurani ndonjëherë
këta kur bëjnë hatme këtu, kur kemi ba unë si fëmi, hatme fillon, do me thënë, kështu, nga fillimi surja El-Fatiha, hyrja në Kuran, dhe dalim ke sura Mu'awwidhatayn, të quhen surat e mbrojtjes njeriut, nga djalli, nga njeriu djallë, shumë e rëndësishme të lexohen këto, ne i kemi ditur arabisht përpara, nëna ime s'ka kuptuar. Unë si fëmijë si kam kuptuar. I kam lexuar si atë frëngjisht në shkollën Imri Elezi, kisha frëngjisht. Disa në për shkolla fillore këtu kishin anglisht, si bashortja ime. Që e flet shumë më bukur, jam xheloz, e flet më bukur se unë anglishtën, e flet më bukur se unë gjermanishtën, bashortja ime. Jam xheloz, thonë. Unë gëzohem. Unë shkoj ke shkollat atje ke rrallë shkoj, bashortja ime shkon më shumë. Më thot ajo pedagogja turke e kanë pa me shami bashortën time. Në rregull, po është nëna. Thot se kivja i nderuar pedagogja turke në Neukölln ku jam, thot bashortja ite fliste turqishtën shumë bukur. Ajo tjetra drejtoresha dhe kujdestarja e vajzës sime. Thot anglishtën e flet shumë bukur. Ajo tjetra shkoi në vajzën, si është vajza ime? Po thot e flet gjermanishtën shumë bukur. Shiko me shami është. Bashortja ime ta zë, se është teolog. Si Shënën Tereza që është, e shikoni këtu në libër. Me shami. Katarina von Bora ka qenë me shami, gruaja e Martin Luther. Jo, me shami e them në kuptim tjetër. Se edhe këtu bën shumë plura ngritën ke shamia, se për mua shamia është diçka tjetër, një temë që s'dua të flas tani, se do flas në krijimtaritë mia të ardhshme. Sepse në fe është esenca, sepse Zoti kur flet për shamin në Kur'an është shumë i qartë. Allahu thot mbulesa në rregull ke gruaja, mbulesa. Jo shamia, mbulesa, në rregull duhet gruaja të jetë si mashkulli i dinjitetshëm. Por ama thot mbulesa petku i devotshmërisë, i zemrës, petku mbulesa shamia e zemrës, e dinjitetit. Zoti thot është më e fuqishme ke unë se ajo formalja. Të thot Allahu. E tani dikush do thot ki hoxha apo një hoxh tjetër i medresisë Sabeu, që ka qafir, që ka i pafej, që ka modern. Allahu e thot kështu në Kur'an. Dallimin e hoxhës edhe imamit, a mundesh të na e bësh shkurtimisht? Po, hoxh. Se neve shumë i përzim. Hoxh përsisht mirë, se vetë si imam, e kam pa që mirë po hoxh më ka përsisht jam mësues. Po. Unë kam jamar, tani po e them një shembull shumë konkret. Jam në Berlin atje dhe shumë turqë, arabe, nga lindja, le shqiptarët muslimanë. Unë kam ushtruar 10 vite jam marrë me sport në jetën time në Berlin, sport regjimesk, sport për shëndetin mental, jo për dalë në ringje. Jam marrë me fitness, e kam karshibanesës sport shule korjo. 10 vite unë kam ushtruar me instruktorë fuqishëm që janë me rënmej botërore të tekfandos dhe kickboxit. 10 vite i kam kaluar gjitha sportet më të fuqishme. Paralelisht me fitnessin, me vrapimi, se baba im ka qenë amator, po ka qenë vrapues në komunë të Kaçanikut, e Vitin Ferizaj që i ri, dhe më shkoja ideja, keni parasysh isha pak shëndetësisht, nuk isha në rregull, fillova për t'jem më ishnosh, ne o xhallarët ke parasysh, edhe pse nuk e ha vetë baklavane, ëmbëlsirat, po ne i kemi qef në o xhallarët ham shumë. Dhe hoxh është mësues feje persisht. Alim, ulema, themi, janë djetarët muslimanë që themi. Por ama imam është parafalës, ememe, parafalës, gjermanë thonë for beta, është parafalës, ti mund t'jesh imam edhe në shtëpi. Falesh me gruan dhe fëmijët, je imam, je parafalës, në kuptim të fjallë për fjallëshëm. Ndërsa imam në kuptim terminologjik, kuptim esencial, akademik fetar, më lejoni t'u a them, profeti Muhammed është imam i parë, po profeti Muhammed imam, është sot si në Amerikë ta zëm prezidenti Amerikës. Ta zëm. Ta zëm. Për qenë kuptuar. Por akademikisht në islam, imam, fillestarisht, imam ka qenë kryetar shteti në Medinë, profeti Muhammed ka qenë profet, kryetar shteti, ka qenë komandant i forcave supreme të shtetit, komandant, ja si një prezident. Paramendoni imam tani, laj gjenaze, fali, lutem, Allah, 5 herë në ditë dhe imam, është reduktim në historinë muslimane, në zhvillimin e historisë së pushteteve muslimane pas profetit Muhammed në kohën e kalifëve dhe më vonë, deri ke Perandoria Otomane, është problem kjo. E tashi, imam është shumë e thellë, dhe imam, nga dalë më vlla, po hoxh jam, ti mund të më pyesësh edhe në tavolinë edhe në kafene, prap jam hoxh, unë jam misionar. Sepse mision është për mu kjo, mision. Hoxh është imam, është platmar. Plat, si shmerë një jukë të në televizion. Normal duhet jetoj, se Zoti ka thonë me jetu. Unë e them në krijimtaritë që ka thonë i madhi tek i dervishi, më kujtohet. Atë kam patur inspirim në do shkrime. Të madhin të ndjerin, Zoti më shiroft tek i dervishi, na e thoshte diku në një shkrim, e kritikonin ca
miq, apo shkruan çdo ditë në gazetë. Ashtu kohë botën sot shumë gazeta lexojnë nga 2-3, kur kishim këtë Facebookun e të tjerë. Dhe tash i para mendoni, ai atje diku e thot, pse po shkruan çdo ditë? Po thot thjesht për mëditje marr. Mëditjeve rrog marr. E kam një rrog, tu e marr një mëditje që t'jesh në gjendje ta pish një kafe vet. Po një kafe vet dhe ti japish mikut një kafe, se ke parasysh hoç, tash unë pres vetëm të marr për të tjerëve dhe nuk i jap dikujt një kafe. Çfarë hoxhe jam atë? Ke parasysh se o xhallarët ne veç marrim, nuk japim. Duhet edhe të jepni. Tash po bëj shaka. Zotri Zekiria, pasi që jemi jo, vetëm do t'jem bërë. Si mundem të mendoj për art, thot. Si mundet një bark i uritur të mendoj për art? Për të kiu të madhe kam pas, se jam borxhim. Jo, nuk mundesh, sepse ke nevojë. Zotri Zekiria, jemi edhe ka fundi i emisionit, edhe një pyetje për në fund dua të më thuani pas promovimit për atë këtij libri të fundit Biseda shpirtërore me Shënën Teres. Jeni duke përgatitur diçka tjetër apo do pauzoni një kohë apo vetë keni filluar? Jo, mendoni për të ardhmen? Po, 5 projekte kam. 5 projekte, por ama do pushoj, patjetër, sepse mund të fitoj ndezje truri në sport e kemi patur ndezje muskujsh. Do të kur s'dija unë doja të bëja të bëjmë ca të rinj, dëshirojnë të bëjnë me njerë muskuloze, ca të tjerë, pastaj që përdorin dhe sportin. Po bëjmë haram edhe aty, sepse feja gjithmonë sport, në pazar, ne jemi ke Zoti. Je i pa drejt, në çdo sferë, jo vetëm në xhami. Prandaj kam thënë këtu diku te Shënën Tereza, më thonë nuk duhet, Zoti nuk është vetëm në xhami, në kisha, sinagoga, po Zoti është gjithkund. Gjithkund. Çdo sferë tjetër, edhe ke ju këtu në televizion, edhe unë ku jam, kudo që jemi është Zoti me leje, ai është kujdestari. Prandaj kur ai është krye kujdestari, ne nuk bëjmë gabimin. Cila do fej në interpretime të dërgojmë dikë në ferr, të dërgojmë dikë në xhenem, nuk bëjmë gabime, për arsye se e dim se Zoti din esencën. E din definitivisht. Atë jashtë më ne dim ne, po kandaret tona janë të ndryshta, të jemi të kujdesshëm, këtë dërgojmë për kë mendojmë se në ferr. Se njeriu duhet mendojë në radhë parë për veten, për lumturimin e vet dhe të lutet për të tjerët. Këtë ka bë Shënën Tereza, këtë bën Zekiria Idrizi si bashkautor, si autor i librit. Të lutemi të gjithë ne me shpirt për Zotin, për të mirën tonë, për paqen në botë, kështu është esenca. Zotri Zekiria, shumë faleminderit që ishit pjesë e emisionit ton, nuk na premtoi më shumë koha, ishte një bisedë jashtëzakonisht shumë e këndshme. Të shpresojmë të edhe në rrethana tjera të takohemi, pse jo të bashkëbisedojmë apo për tema tjera. Gjithmonë të hapur I kemi dyert edhe për ju si bashkëbisedues. Miqtë dashur, ishte ky Zekiria Idrizi, teologu dhe autori I librit të fundit Biseda shpirtërore me Shënën Tereza, një libër I cili jashtëzakonisht po flitet pozitivisht për të si në rrjetet sociale, po ashtu edhe në çdo rrethanë akademike ku ne jemi tani prezent. Ishte kjo e tëra për sot, shpresoj se ngelet edhe ju të kënaqur, shpresoj se do na ndiqni edhe nesër nga ora 8 deri në ora 10 për plot 120 minuta drejt për së drejti këtu në TVM2, duke munduar të sjellim materiale të shumta, një platformë të gjerë, një platformë shumë të përmbushur, duke I përfshirë të gjitha moshat padyshim në këtë emision, kaq të bukur siç është edhe emisioni Mirëmëngjes. Mendoj se nuk më ngeli asgjë tjetër veç se t'ju them se deri nesër, mirupafshim dhe mirëmbëjtje.